Kalojmë editarin në Kosovë, në Prishtinë. Sot nisi java e gruas, një projekt i përbashkët ku i grupit të grave deputete dhe Institutit Kombëtar Demokratik që synon nxitjen e ndryshimeve në pozitën e gruas, e cila ende vlerësohet e vështirë. Të dhënat flasin se gruaja në Kosovë ende është subjekt i një shkalle të lartë të dhunës dhe kategoria më rrezikuar nga papunësia dhe varfëria. Ndonse ligjet në fuqi vlerësohet se janë të mira, duket ende i largët zbatimi tyre në praktik. Nga Prishtina njofton korrespondenti Leonat Shehu. Presidentja e Kosovës, Atifete Jajaga, tha sot se një vend mund të përparoj vetëm nëse gruaja është e përparuar, arsimuar dhe ekonomikisht e fuqishme. Ajo i bëri këto komente në fillim të javës së gruas në Kosovë, një projekt i përbashkët i grupit të grave deputete dhe Institutit Kombëtar Demokratik. Projekti synon nxitjen e ndryshimeve në pozitën e gruas e cila ende vlerësohet e vështirë. Presidentja Jajaga tha se puna dhe përgjithësia e shoqërisë ndaj gruas në Kosovë është larg të qenit të përfunduar. Gruaja në Kosovë vazhdon të jetë në pozitë të vështirë dhe të pafavorshme. E goditur në vazhdimësi nga varfëria dhe dhimbjet e një jete me mungesa të mëdha. Për të përmirësuar gjendjen dhe ngushtuar hapësirën për diskriminimin e gruas, duhet pa tjetër të japim një shtyntje të madhe emancipimit dhe arsimimit të gruas në Kosovë, si e drejt e pa mohueshme njerëzore. Statistikat flasin për një situatë ende të rënd të gruas. Më shumë se gjysma e rasteve të dhunës në Kosovë kanë të bëjnë me gratë që janë viktima të dhunës në familje, por edhe në shoqëri. Madje kjo përqindje shpesh është edhe më e lartë. Gjatë vitit 2011, nga 1.026 raste të dhunës të raportuara në polici, në 804 raste viktima ishin gratë. Të dhënat flasin se numri i grave analfabete është 10% më i madh se sa të burrat, ndërsa ato janë më të rrezikuara edhe nga papunësia dhe varfëria. Presidentja Jajaga tha se siguria për gruan është thelbësore për sigurinë e një shoqërie. Se asnjë shoqëri nuk është e sigurt nëse pjestaret e saj, veçanërisht, grat, nuk janë të sigurta. Siguria për gruan nënkupton siguri për fëmijën, siguri për familjen dhe siguri për tërë shoqërinë. Drejtoresha e programit të Shteteve të Bashkuara për zhvillim ndërkombëtar Maurin Shauke duke përmendur presidentën Jajaga si shembull të mrekullueshëm të asaj se çfarë mund të bëjnë gratë në Kosovë, tha se java e gruas është një çasje e re krijuese për mbështetjen e ndryshimeve në pozitën e gruas në Kosovë. We believe that equitable participation of women in politics and government is essential. Mendojmë se pjesëmarrja e barabartë e gruas në politikë dhe qeverisje është thelbësore për ndërtimin e një demokracie të qëndrueshme, tha ajo, duke bërë thirrje për bashkëpunim ndërmjet grave për të siguruar mbrojtje të qëllimeve të tyre. Ndërkaq Teuta Saaçia, drejtuese e grupit të grave deputete, tha se gruaja duhet të shëndrohet në partner të barabartë edhe në politikë, por edhe në fusha tjera të jetës. Ne në grupin e grave deputete mendojmë se pozita e gruas nuk është privilegj, as pronë, as politikë një partie, por është obligim i gjithë shoqërisë dhe të gjitha partive të punojnë që gruaja të shëndrohet në partner të barabartë, si në politikë, po ashtu edhe në të gjitha sektorët. Kështu se paku na thot kushtetutave ligjet që i kemi miratuar ne vetë. Ne besojmë se nuk mund të ketë zhvillim të mirëfill të demokracisë, nuk mund të ketë zhvillim të mirëfill të ekonomik, as kulturor, nëse gjysma e popullsisë nuk angazhohet me kapacitetin e plot që posedon në këto procese. Veprimtarët thonë se Kosova ka ligje të mira, por zbatimi i tyre është pjesa më e vështire punës. Për të siguruar një përfaqësim të saj, Kosova ende zbaton kuotën prej 30% të përfaqësimit të grave në parlament, por kjo nuk ndodh në shkallët tjera të pushtetit. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.